ishte një postimi Tirana Post që na njohu me 7 mënyrat për të bërë baklavan. Ëmbëlsirën ton tradicionale që i shtohet tryezës së festave e na shoqëron deri në ditët e para të janarit. 7 anëvisa shqiptare kanë përgatitur baklavan sipas mënyrës së tyre. Disa duke ndjekur recetën tradicionale e disa duke shtuar përbërës të rinj. Elona dhe Rajana i kanë qëndruar besnike hapjes pet-pet, madje kanë zgjedhur që çdo pet ta thajnë, njëjt si që bënin gjyshet tona dikur. Ndërko, recetën e baklavas turke e kanë ndjekur zonjat e tjera, ku brumi është ndarë në disa pjesë për të krijuar kuleç dhe pet vogla nga secila prej tyre. Diferencat qëndrojnë në gramaturat e përbërësve, si gjalpi apo sheqeri, dhe numri petve të bëra në total. Nga ana tjetër, zonja Linda na prezantoi me këtë baklava libaneze, recetën e të cilës na i zbulon sot në studio. Këto ishin 7 mënyrat e mundshme të bërjes së baklavas, ju vini si sugjerim, por tani në këtë vjesht dimër të 2019-s, ti Linda të na thuash një sekret të një baklavaje, do shta të shpejt apo kësaj baklavas moderne? Do them një të shpejt, se të zonjat sot nuk kanë kohë, kështu që... Kjo është recetë libaneze, faktikisht. Ka dhe njerë, si quhet kardamomo, që e përdorin ato shumë, dhe me thënë India e këto vëndet e lindjes, gjëndet, sepse receta gjitha të realizuara këtu. Mund përdorim 20-24 peta baklavaj të gatshme, natyrisht sa më të holla që më mirë, dhe me thënë gjithmonë varë dhe nga përbërësit që përdorim. Pra ti rekomandon edhe me petët e gatshme. Po dhe me petët e gatshme, se kush ka kota një? Për Migena. Ti Migena ke bërndo njerë vetë baklava? Baklava jo. Të regatuar, po baklava jo. Vetëm baklavan jo. Vetëm baklavan jo. Nuk e di, e kam një kështu si lloj fobie, më ka ngelur që e vogël që ndoshta. Ndoshta bureku se baklava nuk di, do me thënë nuk di të bëj pet. Është thjesht fare. Sepse mbaj mend mamin, që ka qenë vogël që i dhimte mesi, ose në një farë mënyrë edhe lodhe i super stresohej duke gatuar dhe unë kam, nuk e di, kam një loj pakti me veten që se të afuaj vetës të. Po këtë pjesë, jo. Ndërkohë që çdo gjë tjetër po, do me thëmë pavarësisht angazhimeve që mund të kem, për ditë, për familjen time, gatuaj vetë, mundësish pjesën më të madhe të gjërave jo industriale, jo të gatshme, pra gjëra të marra bio, të blera bio, dhe të gatuara from scratch, që thonë anglezët, do me thënë çdo gjë e bërë vetë, duke filluar që nga biskota, sepse ajo gjëja më e mirë e mundshme, do me thënë është shërbimi më i mirë e mundshëm që mund t'i bësh vetes dhe familjes, për qënë sa më shëndetshëm që t'jetë mundur. Po, po, kur s'dim të t'hollim petët, tani na vjen në ndim paktën në këtë formë. Me petët e gatshme. Me petët e gatshme. Atërë, si që thash, 20-24 petët të gatshme, të cilësis mirë, gjenë edhe këtu në Tiranë. 200-250 gram gjalpi tretur i vakët, them të 200-250 në varsit personit, do më thënë sa ka dëshirë të shtoj për vitri, sa për gjithë të dëshirë. Jo, nuk ka, doja rojnë kile, po them nga 250, mu për vete vë 250. E bën më të mirë, 250. Po e bën më të mirë, 250, për 50 gram gjalpi nuk e bëjmë vete në... Një anarë, do më ndojmë, po të mamë. 300 gram fëstë, të qëruara, jo me kryp, të qëruara në thëri, të grira në thërime pak të mëdha, 250 gram bajame, po që i kemi hequra të qëruara, po që i kemi hequra të lëkurën cipën bëj kafe. Nëse i keni të blera me cipën bëj kafe, i vëm në ujtë të valuar një 5 minuta, ato qërojnë kolaj, po me njerë dhe bëhet të bardha. Druke në kushim. Dhe këto i grime dhe këto në thërime të mëdhajat, përdorim 200 gram qërshit të thata. Qërshit të thata nuk mund të zvëndsoj me rusht të thata, se po më pyshe një dit njëra, sepse bët shumë e ambël, atere duen qërshit e thata, ose boronica, po themi të kuqë, duhet pa majhorsia e tyre, që të na kontrastoj në mbëlsin e recetës. Këto janë përbërësit basë, pra shtrojmë 10 peta baklava, të cilat i kemi luer se cilat... Unë e bërë baklava para? Jo, jo, para është me, po, pra thonë është ndryshe. Është ndronë të që nërë moderne. Po, është ndryshe, po. Realisht nuk e dua. Nuk jemi mësuar, në fakt, neve mendojmë baklavan vetëm me arra. Në fakt, si do, në vëndet e orientit, kisa me madhe baklavave në pojnë zau, se po t'jabin të zonat e lindjes, ato e kanë me fruta të tjera të thata, me qëfar dolloj frutit të thata, pra me fton t'i vësh petën, gjalpin, sheqerin dhe pjesën tjetër të frutave dhe
ke ndërtuar një baklavan, më thonë Zak, kështu që patjetër që po mund të jetë edhe para. Patjetër. Pastaj, shtrojmë 10 peta të cilat i lyen secilën me gjalp mirë e mirë, shtrojmë gjysmën e këtyre që kemi përzier në një tas, fëstëkët, bajamet, këto qershit e thata, hedhim një gjys lugë kanell, edhe pak, shumë pak karafil dhe shumë pak armyshk, shumë pak, duhet, sepse ta ma mendezin shien. Këto i kemi përzier më parë në një tas, dhe hedhim gjysmën mbi këto 10 petat, shtojmë 7 petat të tjera, të lyra se cila dhe këto me gjalp, me një furë që këshu i lyen mire mirë, në shdo cep, hedhim dhe këtë pjesën tjetër të hargjës që nga kam betur. Pra ta përme dy shtresa. Me dy shtresa, po. Edhe vëm dhe 7 petët e tjera, ose 20, varët se sa ke përdorur. E lyen për sërisi për me gjalp, e presim në ato lokmat e famshme që dim neve, dhe pjekim me... Sa më të vogla, ashtë më mirë të pak. Po, tani, po, këshu themi, dhe ajmë 2-3 pasraj. Dhe pjekim me 110 grad për 20-25 minuta varet dhe nga fura, që kemi ndërsa të shojmë që është pjekur dhe si për dhe poshtë. Ndërko që ajo piqet, neve bëjmë edhe gati, ose më mirë letë themi, në momentin që ajo ftohet, që ne kemi nëzirë nga fura, sepse duhet baklava e ftohet dhe shërbeti ngrot, hedhim në i tenxhere, një gotuj, 500 gram mjalt, natyrisht jo gështenje, tjetë mjalt o jakasës, ose një mjalt shumë lullesh, neutral, po shumë lullesh, hedhim mjaltin, hedhim dhe këtë kardamomon që themun, ajo shqitet shu janë si pun kok, si fëstë këtë duket, ato i hap dhe ka këshu si kokrat zeza brënda. Muat pak të në personalist më pëlqen shumë, dhe kushe ka provuar të baklavan, i ka pëlqyër, i hedhim edhe nga kjo... Pra një gotuj ishte, një gotuj, 80 gram sheqer dhe 500 gram mjalt. Do në të duket e thjesht. Po thjesht është. Po të regom pak, shtu edhe kjo edhe ajo, po më ndoj se porosita i kësha bërë vetë baklavan në këtë formë. Po është ajo që ka e veta, duket, e thëm nga zërja din dhe duket e thjesht. Jo, është e thjesht, nuk e ti më duket e thjesht. Pra non thirje ti linda, ndërko që e ga të thjesht. Sa të duash, sa të duash. Kam gjithur që të shferi. Ta një që bëhet. Jo, një për të azidur, këtot pak ndësh, hapaj pedin aty afër ku gatuaj, pavarësi se shumicën e gjyrave e bëjë tradicionale, po gjenë receta dhe në Shqip, dhe në Frëngjish, dhe në Anglish, dhe në Italish, në shfarë do lojgjue që ti të duash gjenë, dhe në i farë mënyre ajo dhe të motivonë, por edhe e ndjek atë hapas hapi, më të buqët, unë francisët, për të ndjekur atë që do të gatuash, do me thënë është një mënyre e mirë, do me thënë, unë kam dy gjyra afër ku gatuaj, celularit me muzik një, dhe pjesën iPad-it që ndjek recetën 2, dhe jemi në regull me këtë pjesë. Unë thash për i bia shkur direkt këshillën nga Linda. Ti merë lindën se në internet ka lëllu receta, është shpjeguar ajo mirë me gabime, këtu shkone sigur, këshu që... Po, pa tjetër, po. Se jo gjitha recetat, po. Dhe për para është të dalë të 5 situatat, se baklavan e morën veshu, bëka tak, tak, fak, si këtë tregon Linda. Gjelin e detit, këndo një kuriozitet, Frederik, që ta pyesim për... Për gjelin e malit, po. Të detit, jo. Unë jam nga Gjirokastra dhe ne përdorim kryesisht mishin e qinjit ose të kecit për festa. Edhe për drekën e Krishtlindjes, edhe për darkën e vitit të ri. Po, po. Edhe unë e... Në shion aq shumë, sepse... Sigurisht e kemi hequr nga përdorimi për ditëshëm dhe kure përdorim njëherë në vit, dhe më thëmë për pashkët dhe për festat e Krishtlindje dhe për vitin e ri, në shion jashtë masësh. Unë për vete jam të gjeli deti tradicional. Gjeli deti... Nuk e ka shien si qingji. Nuk e ka shien e qingji. Gjeli kam bërë për Krishtlindje, e bëra edhe kecin edhe gjelin e detit. Dhe bura re që nga... Njerëzit që ishin në tryezë, pra, familjarët më shumë pëlqyen atë dhe gjelin beti. Beti gjeli, pra, keci më u preferua më shumë. Po si jeni ngopur me kecin. Ishte, është një gjë, është kjo, që është një gjë që nuk e ham shpesh, sepse themi ka kalori, i bërë në shtëpi, i mire, dhe gjeli në detit, nuk është se gjeli detit konsumohet ka që ka shpesh. Po, edhe gjeli detit. Kjo është eksperienca e vjetshme. Po ndoshta nuk kishim dëgjuar këtë. Shojat të mëson një recetë. Po mirë se të gjelet. Po bjeta po do ja recetë fare atë recetë që nga mulot. Kecë jo se kemi kemi nevojën e të tjerë të dëgjuar recetën e gjelit detit, domethënë nëse kanë ndryshe. E donë apo jo? Faleminderit. Pa themi?
Po, po, pa tjetër. Ne jemi gjithnjë të prirur për gjëra sa më të reja. Kjo është një recetë e Delia Smith, anglezes, por e personalizuar pak si mbas shiestime personale, le të themi. Është ai gjeli famshëm që mbushet me gështenja, po po ta hash thjesht me gështenja siç e bëjnë amerikanët, mua nuk më ka pëlqyer. Ndërsa kjo më ka pëlqyer dhe kështu e ndryshuam pak, them që ka goxha shije, kush e ka provuar i ka pëlqyer. Atëherë po themi që kemi një gjel tre, sikur po tregojnë i prall. Mirë, pranohen në telefon. Po themi është gjeli 3 kg, 3 kg gjys, po marrim këtë se zakonisht mblidhemi shumë vet. Një natë më përpara, dhe kjo është e mira kësaj që ti e përgatit dhe një natë më përpara këtë pjesën e hardhës, kështu që e kemë të thjeshtë të nesërme, po themi. E marim gjelin, basi kemi pasuar nga këto puplat e nga këto gjithë gjërat e veta, do të fërkojmë pak kryp dhe brënda ke barku dhe sipër ke lukura. Do të marim një gjysëm limoni dhe do të fërkojmë gjithandej brënda dhe ke lukura që ta zbusi pak gjelin. Në basi e kemi fërkuar mire mire dhe me limonin, do të luem përsëri me kryp, pak kryp sipër, e mbështjellim me plasmas kuzhine dhe lëm që të rinë në frigorifer një natë, ditën nesëmen. Në frigorifer, jo në ngrirje. Jo, jo, si është ke frigoriferi. Ndërko përgatisim edhe hargjën. Kemi zirë më parë 350 gram gështenja të peshuara pa lëkurën, basi kemi zirë, i kemi bërë në thërime jo shumë të vogla, kështu ka që si me thënë, të dukshme, që kur të kafshohet të ndijet. Marim pothuaj se 300 gram salqiche, që i kemi hequr atë lëkurën dhe kemi bërë thërime, se salqiche e freskët ka... Salqiche? Salqiche, po. Ja, mirë, okej. Po e që e pak që diqëm, aha. Tani deshët recetë dhe gjatë. Apo do një gjelin me përshesh. Unë nuk kam kundërshtime edhe gjelin me përshesh. Po shikoj zonja në publik në që... Gjelin me përshesh. Po po habitën gjithë salqiche gjeli. Nuk kam baruar akoma, s'kam baruar habia. S'kam baruar habia, prisni, prisni. Prisni se ka akoma, po t'u habitur. Kështë gjelë modern. A, tam tendencat. Kështë gjelë angles. E thëmë mua, edhe edhe salqiche në bëmë të vogla të vogla. Salqiche, po, do t'a kemi më njën dhe këtë. Marim 2-3 qep të vogla që të mos jenë djekse, do të kemi edhe këto, do të marim dhe pancetë, pancetën të grirë në kubik edhe këto. Atere, do të skuqim me pak gjatë, do të skuqim qepën, do të edhim salqichen që e kemi bërë thërime, do të edhim dhe pancetën. Në momentin që shojmë që qepa është bërë pak transparente, e heqim. Dhe këtu brënda do të qëtim pasaj gështenjat, të zjera, si që thashë më parë, do të edhim tre lukë majdanoz, do të edhim një copë djatë kaçkavallë pekorino shumë mirë, që pjejep shumë shije, të grire dhe atë, një dy feta bukë nga ato bukët e tostit, se mbledh lëngjet, po, po mbledh lëngjet, po pra dhe bukë dhe gjellë, dhe bukë dhe gjellë. Se u habita një ka shumë një për një. Gërtenja, salqice, pancet, bukë. Buka sepse mbledh lëngjet, kur futën, ka një qëllim. Edhe hodhëm edhe këto thurimet e bukës, majdanozin, edhe edhim shumë pak ginger, pak armyshk, pak karafil, po shumë pak, kur them të gjitha këto duhet t'jenë asë një gjysë luge e vogël, kafeje, du me thënë. E se ndryshe, unë basen fare aroma e... Shumë pak, kjo duhet shumë pak. Do t'edhim një kokër mol jeshile, nga to krokante, që është athët, të grirë në kubika dhe këto të prerë. Do të edhim dhe një dy gjethe sherebel, pak trumës nëse kjenë në shpi. I përzjejmë të gjitha këto, edhe pak fëstëk, do në dhe kjo, si themi. Po, edhe pak fëstëk. Daj bëj edhe kecin edhe gjeni, nuk të bëj ka që të burë. Kam përshypjen që Linda Lisa shkoj shumë e gjatë. Do mblidhemi në basë festës prapë, në një emision tjetër për të provuar... Po pra, dhe sa tani u bëm kurio, po ndërkoj që numrojnë gjitha sortimente, mbaruan, se u kujdese për 50 gram shën e gjalpit. Po, ishte pak, pra, ishte pak gjalp, ishte. Të gjitha këto i lëm, i mbështjelim dhe këto dhe i lëm në tas që të pushojmë. Në të nesëm e një orë për para, nëzjerim dhe gjelin dhe këtë hargjën, nëzjerim që të rinë në temperaturë ambientit,
Ndezim furën në 200 gradë që ta kemi gati, do më thëmë pak për para se të pjekim gjelin, dhe gjelin si që kishim e lue me qik gjalp dhe brënda dhe jasht, dhe ja kemi e qura të dhjamin nëse ka pas gjelin. Po, e mbushim e gjithë të hargjën që kishim, dhe në fund fare që të mos në dali kjo hargja, marim një qep, mas e lajmë mire, mire, që vetëm pakat të piesën lëkurën ansore, dhe ja vëmë brapa si tap, që të mos të dalë gjitha jo mbushja që kemi. Që nga trupi mirë. Dhe e vëmë në një tap, jedhim dhe një gotë verë dhe vëmë të piqet në fillim e lëmë me 200 gradë, pas e do të ullëm. Dhe me të në dhe gjirin mund të apjekim me verë të bardë, pas e? Po, do të jedhësh pak, po, do të jedhësh poshtë që të lagësh, ndërkua jo dhe lëshon dhe ndyrën e vetë, do të apjekim, të ashtë i vartë dhe saj madhës gjeli, do të ullim pas taj. Të 3-3 gjysë me morëm neve, pasën. Do të qkoj ke 2 ore gjysë, po themi 2 ore 3 qerek, do të ullim temperaturën, do të qojmë ke 160, dhe që të piqet dalë nga dalë. Mënga dalë. Edhe mua më zjatë 3-4 orë. Të ndërët që mund tjerën edhe pak me kapak, fillimisht dhe pas të heqim që të bëhet me krokanta, apo jo? Po mirë, edhe ashtu mund të bësh, edhe ashtu, pas e nga fundi e heqë, naturisht ashtu do të kushtë. Ti ndryshove mundi Olesja, do bësh gjelin? Apo ishte i vështirë? Ishte i vështirë. Kë nuk duke për shumë. Ja, shëtë, papamërësi se po linda e shpegoj. Baklavaja u duke shumë e thjesht, gjeli duke që kishte për kontë. Gjeli më duke i vështirë edhe. Kam përshtypjen dhe në gustot e familjarëve të mi. Jo, shumë i pëlqen shumë e gjëra. Shumë e gjëra. Nga pjesa e gustove të jure se ti nuk gatuan thjesht për vete, po gatuan dhe për pjesën tjetër. Po, do të ishë para qështë edhe qien e gjithë familjarëve. Mirë, ndërko që i kemi të rezitur pjesën e shtrimit të tavolinës nga njëra anë, atës e qëfar du të gatuajmë nga anë atjetër, duat ju shohë pak si janë visa në drejtimet e tjera. Çdo fund vit, pastroj çdo enqelçi që kam në shtëpi që të më gjejnë krishtlindjet dhe viti i ri të pastër. Po apo jo, tabelat? Gjithë shtëpinë, jo vetëm në gjithë shtëpinë. Po, të gjitha. Këto kanë ngjeshur, kanë mbetur që nga fëmijëria. Unë mendoj që është gjë shumë e mirë, sepse në një farë mënyrë, domethënë, dhe purifikohesh vetë. Dhe absolutisht që ndikon shumë, jo vetëm në mirëqenjen tënde fizike, sepse merresh me një lloj aktiviteti fizik duke pastruar, duke larë, duke reguluar çdo gjë në shtëpi. Mua duket sikur ndohesh në gjithë. Absolutisht, atë dëshatën, por edhe shëndetin tënd mendor të bën mirë, sepse në një farë mënyre ndihesh mirë kur shtëpia jote është në rregull dhe çdo gjë është e pastër. Ajo që nuk do doja unë të bënim pjesa më e madhe prej nesh është që të kalonim në mbilodhje. Sepse një pjesë shumë e madhe e nënave tona apo dhe jona ndonjëherë mi ngarkohemi me këto lloj aktivitetesh për të bërë çdo gjë të mundshme, domethënë dhe kur vjen momenti i dardhë, zonja heroina si dikur nuk ka më. Nuk ka, fatë mirë, duhet falenderojmë zonjat që dhe na ndihmojnë, sepse absolutisht po. Edhe jetën që është më e lehtë, edhe bërja e punëve është më e lehtë. Dhe nga të gjë është, patjetër. Por kam vetë patjetër. Por ama shtrirja në kohë është shumë e rëndësishme. Nuk është e fundit për ditët e fundit. E fillon që në një dhjetor dhe duke filluar me perdet me njërin me tjetrin, domethënë lëmë ditët e fundit që shtrimi e gjatë muaj, thuat. Varet edhe pasaj që a shtëpi e ke, se në i herë mund tjetë një shtëpi minimaliste që kërkon shumë pak mirë mbajtje, dhe në fakt kjo do jetë gjëja më mirë e mundshme. Ndërkohë që shumica me të shikoj prej nesh e shqiptarve kanë tendencat që shtëpiti kënë maksimaliste, pra sa më shumë gjëra që tjetë mundur, sa më shumë zbukurime, absolutisht që ato pastaj të hanko dhe një farë mënyre bëhesh sklavi i gjërave që ke. Po në punët, a i bëjmë për ditë, ndoshta, jo, po për javë, do më nëjmë, kujdesemi për ditë që më rinë tonë. Qëfar nevoje ka që viti rritë, ose jo, pa tjetër, pa tjetër, shpia e do një, me se tu është një sistem pastrimi me themeli. Është rrasë, ka zonja që ndryshojnë ato jasë të këtë, mund ndryshojnë një dekor që e bënë më festiv. Të gjitha këtë gjëra, pra lëvizja këtyre detajeve që mund t'i lëvizin, në këtë periud, festash e bënë që edhe t'i fillon edhe njerë, po, nga fillimi, me pas tërti. Pra, në vera që ka më shumë drita, atër e themi, shpalo një koqire pas kemi qonë. Se pra, në vera në i zbulon, në dritë. Situata e dytë, njëjtë si gjdo fund vitë, shpenzoj gjysmën e rrogës për ushqime dhe dekorime të reja në shtëpi, edhe pse i kam me shumicë. Ta. Unë kam filluar jo në fakt. Jo Migena, po Linda, po Lesja, po jo Frederika,
Se po jo? Sepse dhe konsumojmë, po dhe blejmë dhe nuk blejmë, normal. Përpiqemi që dekorët që kemi nga vitet e kaluara, u jep një rifreskim, si, ishte një motiv më tepër. I kemi të kuqa, i duam gold, marim një sprite, edhe mund të ndryshosh. Po, mjafton të jetë çik praktik shumë ndër vite, kështu që nuk kam më vend. Mua më mërziten, nga si kam parë. Më ka humbur edhe ajo dëshira, se mua do të qenë gjëra të tjera aty duhet të duroj. Mirë do jetë që çdo vit blesh diçka të re, në fakt është ja një moment të lutem që Edhe si vjet tash ti që po mendohem ka marr një 2-3 gjëra të reja në një farë mënyrë për të rinovuar dhe pjesën e pemës që po, duket diçka ndryshe. Jo shumë si shumë vite më përpara ku shpenzoja jashtëzakonisht shumë për periudhën përpara Krishtlindjeve dhe vitit të ri, ku doja që çdo gjë të ishte perfekte, më e mira e mundshme, duke filluar që nga shtrimi i tavolinës dhe është dhe kjo që ato kanë ngelur gjërat në një farë mënyrë duhen të ricikluar, domethënë, apo duhen kaluar te dikush tjetër nëse nuk i përdor dhe e ke këtë lloj mundësie. Po Linda, kapa që po i thosha Olesja që në fakt të mërziten. Më mërziten, po dhe kam qeftin ndroj. Ti po kur grumbullon shumë siç thot Migena, ndodhet edhe që si ka rën rradha të përdoren shpesh, një herë, dy herë në vit, në një sebeb, në një ditë lindje e madhe. Olesja? Po, jo, unë në fakt, ble, më pëlqen, jam me po, në pyetjen tënde isha me po, sepse unë gëzoj shumë, edhe mendoj që edhe për ata skeptikët që thotë ka, që thonë ka festa të tjera, unë e shijoj një lloj si fëmijë këtë periudhën e fund vitit që kur shënon data 1 dhjetor, unë jam kështu. Dhe i marr zbukurimet, okay, i ndroj. Pastaj të blerit e gjërave është për shumë mund të jetë edhe një set i ri pjatash, që edhe mund të përdoret, nuk është me do e mos dekor festiv. Ti blen për këtë sebe, por ama zbukurimet patjetër, po duhen. Është një gjë, një gjë e re, patjetër. Për pjesën e pjatave për shembull un kam vetëm për pjesën e Krishtlindjeve, pjata, serviri, pjata për ku diun qerasje, pjata kushtrohet tavolina, pjata ëmbëlsira, shek shumë e radh. Më zonë këtë vënd, pavarësisht se shtëpia është e madhe, kjo është problemi tjetër, në ku mbarojnë festat pastaj dhe shikon që... Dhuroj ato, bëj kështu me riciklim, dhuroj edhe merë të tjerë. Unë kështu bëj, edhe jam e lumë të tjerë. Këtë duha vëndin e tyra të përduruaj, dhuroj të tjerë. Dhuroj të tjerë, kam qepin që në markisë të nërë. Pjesën e dhurimit dhe të falje, së shpjes e imja, bile saj të shara për këtë pjesë, sepse ricikloj me shumë... Në shpesi shumë të madhe, në fakt, por mendoj që është gjë e mirë. Njëjt si çdo fund vit, blej veshje të reja, mundësisht në ngjyrë të kuqe, që ti vesh gjatë ditëve të festave. Jo, kjo është jo. Unë për vete po. Jo. Tre jo. Migena po. Unë për vete po. Dua vetëm se bep. Ka një rroba. Nuk blej. Po të kuqe, do ngelesh pak te kjo. Absolutisht po edhe të kuqe. Edhe të kuqe. Do me thëmë Po njëta që vitet e kaluara bleja shumë të kuqe, në fakt mund t'i visha vetëm një herë dhe pastaj i ricikloja. Dhe vazhdoj t'i ricikloj. Do me thënë qëfse ka një gjë që fal apo ricikloj shumë shpesh se sa çdo gjë tjetër janë veshjet, sepse blej shumë dhe i përdor shumë pak, nuk i bie koha për t'i veshur, por mendoj që është një gjë e mirë, do me thënë, sepse ndërkohë duke i falur, do me thënë, teorikisht i përdorin dhe shumë të tjerë, po, diçka që ndoshta nuk është shumë e konsumuar. Nërsa ti fret nuk jetë e ke kuqja. Jam edhëm bas pjesës veshjeve me. Sot si jam e të kuqja, në fakt, po ka qëlluar. Ishte shpejt ftesa dhe nuk arrita të... Jo, ndoshta mund kesh menduar edhe që në njerë bëhet klishe, ta ndryshoj, mos jam... Edhe kjo ishte një, po, Po, thell, do me thënë, me ndovaj që dhe kjo. Me gjitha të... Në kanë respektuar Linda, Linda me Olesja. Në të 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 një blerje absolutisht e kibiti. Unë do të kundër të janë shumë mirë. Janë një person që nuk do të quaj e vetën të apasionuar të mërësisht për zveshjeve. Pavarësisht se shion feston shumë si shte, prap nuk e manifeston me blerjet me... Nuk përdor ato supersticionet e të brëndshmeve të kuqe më duken vulgare. Ajo, vetëm këtë jo. Veshjet e kuqe më duken vulgare. Ky është një gjë edhe pse kombinojmë me motivet e festave nuk është bler. Edhe dekori isha tek goca në Milano para ditësh, domethënë ka të pak ditë që ja kam që jam kthyer dhe pjesa më e madhe e dyqaneve që shikoja, edhe mbulesat e tavolinës, picetat, ndonjëherë dhe dekori i pjatave, ishte pikrisht me këtë motivin skocez, domethënë, përveç pjesës së veshjeve. Kështu që mendoj që nuk e di, nuk merrem me këtë pjesë, po mendoj që këtë vit është në shumin ky trendi i... Po është i ngrohtë, sepse është më rar. Mua më pëlqen shumë. Edhe një mënyrë për të shkuar për të bler, për të shpenzuar, se ndoshta nuk e ke të tillë, edhe të shkosh. Më pëlqen shumë aksesorë apo shalle me motive skoceze, me
motiva, me motive të tilla, jo vetëm ndoshta këtë ngjyrë, por edhe ngjyra të tjera. Megjithatë, fustani më super pëlqeu. Faleminderit shumë. Mora një kompliment. Kem thuar komplimente sot Olesja. Njëjt si çdo fund vit. Ndaj ushqime dhe bëj vizita edhe te komshin që nuk i ka marrëdhënie të mirë, po për hir të festave na merr ky. Entuziazmi shuajm ca më rira të një viti që po e lëm pas. Jo, po dhe jo. Ja ta shikojmë Frederika? Po, jo ta belën një herë pastaj. Kam për vizita. Kam për borxh të mbledh të gjithë në shtëpi, vetëm për vizita mos më presin. Jo. Jo, pastaj japim shpjegimet, jo, Linda jo. Nëse do ishte ti pjesa vizitave, ndoshta jo. Njerëzit e afërt, pra kemi filluar ta humbasim, ha? Jo, unë do të thoya, prandaj duhet të ta duhet të flasim. Pjesa komshive është një çik si absolutisht që jemi komshi. Ka marrëdhënie shumë të mira me të gjithë, jam shumë sociale me të gjithë, por që për të shkuar secilit nëpër shtëpi, domethënë më duket një çik. Po, ndaj duhet ta shpjegoj atë unë këtë. I afrimit patjetër, nëse ka një periudhë në vit që duhet gjejmë kohën të takojmë njerëzit, është kjo. Se nuk gjejmë kohë gjatë vitit, është kohë edhe miq që nuk bëhemi shpesh, kushërinj ndoshta kjo. Por fakti të shkuarit në shtëpi, domethënë mendoj paftuar jo një herë, siç na vinë në diku. Po paftuar të bërto vizita. Po paftuar, pa marr okay që mund të shkoj. Edhe ti thua që jeni në shtëpi, po vinë të lësh orën. Po në vështirësi personën. Ne të paktën në familjen time si organizojon. Është bër traditash ndër vite për Krishtlindje. Mblidhemi gjithë njerëzit e afërt dhe shtrojmë një drek shumë familjare. Kemi gjetur një lokal që është vetëm familja jonë. As shqetësojmë të tjerët, as nuk na shqetësojnë të tjerët. Aktualisht nesër do të jetë një tavolinë në rreth 45 veta. Po mbliheni gati fisi, po thënë. Do të vinë nga Gjirokastra, nga Greqia, po mblidhemi në Tiranë. Më thënë, po bëjmë rrugë shumë të gjatë, po të takuar pra, me njëri tjetërin, do të kalojmë normal një drek të paharrueshme, sepse nga magjia e një feste të vitit të kaluar, po miret mundimi që të vim prap, por mbas asaj me thëmë të drejten, me zori pres ato tre ditë të jem pushim, ka mundësi mos të bjeri celulari, mos më troka si njeri në derë, që mos temë sot të gjithi të bëj vizita. Sot në ditë festa që gjithi bëj vizita. I dua një qetësi absolute, se jam të vetëm ato tre ditë që unë mund të bëj pushim në vitë. Më thonë nuk bëjdo pra, pushime në verë, nuk bëjdo pushime po. Punve që kemi nga kam bërë që... Jam në tension para dite në bazë dite, dhe me zori presë ato tre ditë që të bëj pushime. Në ato ditë, në fakt, janë ditë të qeta e të pashta për gjithë, sepse ditët 30, do me të njëshi, dyshi, treshi, gjithë Tirana, është këshu si në gjëndje qetsie. Po, kush ka mundësi edhe ka lëvizur, ose kam prenotuar. E kemi humbur pra Linda. Le të themi që unë jam e re ke ky pallati dhe komshit nuk e njoh akoma. Ndërsa në Itali, në Itali ne ky vit ka patur arsye për të njohur Linda, unë besoj që ky vit po kryesisht diçka në ndoshta edhe në një mbështetje një gjë ëmbëlsira. Ndërsa këtu unë nuk i njoh komshit akoma. Mos thuaj që 21 shtatori dhe 26 nëntori nuk të ka prezantuar edhe me gjithë pallatin. Me të gjithë pallatin. Po nuk dola fare unë kur atërmeti në ta në shtëpi, kështu që prap nuk i pash. Okej, okay, paske humbur humbur këtë mundësi. Nga eksperiencat përpiqem ato tre ditë, po të shkoj për vit të ri jashtë shtetit. Aktualisht nuk shikon në vendalinë gjëkundi, vetëm turist shikon në rrugët, kudo që të shkosh në Greqi, në Paris, në Çekina, Austri. Sepse ato vonda si... Dëmë thënë, është boshat e sur qyteti, nuk shikon në vizje makinash, nuk shikon ku ajo ora 5 në Paris që të bëtë të vi policia që të hape në rrugët. Një është një boshatisje totale. Dëmë thënë, njerëzit dhe ata largohen nga qytetet e mëdha, shkojnë në për fshatra, shkojnë në periferi, ati ku kanë një shtëpi të dytë, mblidhen po me familje, sepse janë festa familjare. Kjo është shumë e rëndësishme për të thënë që janë festa familjare. Më thonë, njeriu me zori pret që të mblidhet me familjen këto ditë. E fundit, me familjen e madhe. Njëjtë si çdo fund vitë, mblidhemi thuaj se çdo natë e shtëpia e kushërinjve për të pirë nga një gotë verë e për të shijuar filma tradicional të Krishtlindjeve apo të vitit të ri. Ndodh kjo?
Dhe shtëpia e kushërinjve jo, në shtëpinë time ka nisur që nëntor, fillimi me familjen tënde të vogël. Patjetër, kjo është periudha që ftoj më shumë miq për një godë. Po ja di shoh pak tabelat të përpyetjen e fundit. Po, jo, jo. Po, jo. Pak a shumë. Kështu që është shumë e bukur, është vërtet edhe pse mund t'i keni parë ato filma, pëlqen ti ti rishohesh. Kam vetëm këtë periudhë të vitit që ato filma shkojnë në makinë, jam vetëm këngë me motive krishtlindjes. Ndërsa më përpara patjetër që mblidheshim dhe unë jam rritur me kushërinj, pra ne kemi qenë shumë, domethënë me kushërinj, pra kemi qenë katër kushërinj që bëheshim, dhe atëherë kishin një tjetër koncept, sepse kuptohet, mblidheshim festat, e fund vitit ishim bashkë dhe bënim edhe këto koncertet për familjen, po, shumë para, pa tjetër, e mërnim shumë seriozisht, ndërsa sot recitomin, ka një tjetër ritëm jeta. Tjetër ritëm, po i ka marrë masa Top Channel-i me Sweet Home, datën e 31-shit, kërkeqat shikosh. Të mblidhem, të shiojmë. Me djalin, me familjen, pa tjetër do të shojmë ato filmat për të disatën herë. Për shumë e shumë herë me që mami kam bukur avionin, ai është një film epoke. Po, homologon, do me thonë, Bilesë kishte edhe në Instagram ca kuote, edhe në fakt më pëlqeu që shikoj se nuk ka krishtlindje pa një film. Pa i vetëm në shtëpi. Pa i vetëm në shtëpi. Edhe në fakt është shumë, do me thonë, dhe sikur koncertin e Vjenës. Pa kënda, ajo është data një pasaj. Problemi më i madh se mos... Unë jam rritur në atë zgjimin. Dhe nuk e shofim dot. Duhet të dëgjonim pa tjetër, është shumë e gjithë. Qdo vit dhe vjen më i freskët, dhe më thonë vjen artistikisht shumë bukur, dhe më laik, dhe më thonë din nga kornizat klasike. Ishte shumë e bukur përshëndetja e vitit kaluar me violinistin shqiptar. Ke patur fatin të ishte një? Po, kam qënë. Po, është... Kjo meriton një duan trokitë. Është një nga ato kënaqësit që do duan të gjithë të jemi një herë në jetë për të shijuar dhe për të duar trokitur. Për të qënë dhe për të gjithër biletën. Ka një shumë e vështirë. Një vit për para, po edhe hynë në një lojë këshu se vektonimi rastësor. Kam qënë diku andi nga fundi, po kam qënë. Jo, mirë, se le të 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 këto, kështu që unë uroj që t'ja kaloni sa më bukur në Drekën nesër, kush edhe me recetat e lindës, kush me ato që i kishte përgatitur vetë, edhe ty Migen me gjithë familjen tënde, uroj gjithë të mirat, Olesja bashkë me djalin që keni përgatitur, kartolinat e vogla, Dreka 50 veta juve nesër, ndërkohë që ne do vazhdojmë të jemi në transmetim, do të jemi në pjesën e tretë emisionit me një këngëtar, siç do të jemi edhe nesër dhe gjatë gjithë kësaj jave, pas pak.